Brigada e posaçme e apelit lehtësoi pozitat e mjekve në dosjen e njohur si onkologjiku, duke zbutur masën e sigurisë për farmacistin Florian Marku, i cili do të hetohet në detyrim për t'u paraqitur. Nga ana tjetër, e njëjta gjykatë vendosi të shuajë masën e sigurisë për ish-zëvendës drejtoreshën e QSOT-s Brikena Qiriazi dhe Halil Gashin, babain e mjekut Edmond Gashi. Në masë arresti në shtëpi për këtë dosje është vetëm ky i fundit, masa e të cilit u konfirmua edhe këtë të mërkurë. Në hetim për këtë dosje, por që nuk ishin ankimuar vendimin e masës, janë edhe mjekja Alketa Pere, Emiliano Lela, Drilona Kishta të hetuar në masën e detyrimit për t'u paraqitur. Ishte fillimisht Prokuroria e Tiranës, e cila i mori ata nën hetim, me dyshimet se ishin bërë pjesë e një skeme për dërgimin e pacientëve të diagnostikuar me tumore drejt spitalit privat, që administrohej nga babai i mjekut Edmond Gashi. Apeli gjithashtu ngriti konfliktin e kompetencës për një pjesë të dosjes dhe do i kërkoj gjykatës së lartë nëse duhet të vijojë të hetohet nga SPAK apo jo.